jemi në muajin e Rebiul Evelit, muajin në të cilin lindi Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam, lindi njeriu i cili e ndryshoi njerëzimin, lindi njeriu i zemrave tona. Secili prej nesh në jetën tonë të përditshme do të përballemi me sfidat, sidomos gjeneratat e reja kanë nevojë të kenë një shembull ideal. Shembull më ideal se Muhamedi alayhis salam askushi në jetën e tij nuk mund të gjen. Sepse Muhamedi alayhis salam e gjeti shoqërinë nga atë kohë që e nënshmonte gjinin femrore, i varrosnin femrat të gjalla. Muhamedi alayhis salam ishte ai i cili këtë koncept u alargoi arabëve të asaj kohe. Në kohën e Muhamedit alayhis salam nuk u çmonte prindi. Muhamedi alayhis salam ishte ai i cili i dha vlerë të madhe prindërimit dhe sot e kësaj dite vlerën që ja jep Islami prindit nuk kije askund në botë dhe asnjë literaturë tjetër nuk mund të hasim.